אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאם עליכם ורחמת אללה וברכתו תדשו שיקווס מירסה פותקוהמי סוד מלאת זאתית do t'i mësojmë dy gjana të rëndësishme. Pika e parë e mësimit të sotshëm është se si shqiptohen shkronjat e rënda. Kemi përmend që në gjuhën arabe shkronjat dohen përka shqiptimi dy llojesh, apo? Kemi thënë shkronjat të lehta edhe shkronjat të rënda. Ne i kemi marë si shkronjat të rënda gjithsejt 10. Ani pse 7 prej tyre janë gjithherë, çdoherë shqiptohen në rënd, por nëse i bashkojmë edhe këto 3 të tjera, janë gjithsej 10 shkronja të rënda. Shkronja e parë e rënd, shkronja h. Më pastaj shkronja tjetër e rënd, shkronja h. Më pastaj shkronja tjetër e rënd, shkronja r. Shkroni tjetër e rënd, shkronja sad, më pastaj shkroni tjetër e rënd, është dadi, shkronja ta, shkronja dha, vazhdojmë këtu, shkronja ajn, shkronja gajn, edhe shkronja kaf. Janë shkronjat të rënda. Karakteristika e tyre ka qenë se fetha mbi to duhet lexuar a. A. Nuk lexohet fetha e, por lexohet a. Edhe të vini n, mbi to nuk lexohet n, por bëhet an. Ashtu. Edhe vokali i gjatë a mbi to nuk është i lehtë, por duhet ta themi të mbyllur. Janë shkronja të rënda, se cila dallon prej shkronjes tjetër me karakteristikat e tyre, me veçorit e tyre që ka bën të dallohet njëra nga tjetra. Por se a shqiptohen të gjitha njët në gjitha format, jo. Në gjënë mirë, shkronjat e rënda rangohen në 5 rëndje, kështu me thonë. Dhe me thonë, shqiptimi i tyre është si vjen. Nëni, shkronjat e rënda shqiptohen më së rëndi. Atëherë, kur kanë a të gjatë. Më kuptoni? Më së rëndi. Kur kanë a të gjatë. Për shembull, shkojmë me shembullin kale. Dhe në atë në formën e mbyllur komplet. Kale. Ha? Kale. Kale. A lejo të themi kale? Nësë një mënyrë. Dhe më thonë, goja mbyllur. Kale. Më kuptoni? Bukur shumë. Në ndë, shqiptohen pak më lehtë. Më së rëndi kur? Kur kanë a të gjatë. Pak më lehtë. Kur? Me qujtë ashtu nën a, kanë fetha. Kanë fetha. Për shambull, kabë le. Ha? Kab le. Kemi marë kafin edhe këtu, edhe këtu. A lejo të themi kale nas një mënyrë? Nuk lejo të themi, por do të themi kale. A lejo të themi tash me të njëjtin shqiptim kab le? Jo. Kab le. Dhe më thonë pak më let. Dhe dyta, kur shqiptohen më let se e para, është atëherë kur ka
tenvinin en. Ose me këtë rast an. Tenvinin an. Për shembull, kemi lutan. Lutan an. Thon, nuk thu luton, po lutan an. Jo on, po an. Lutan. Kabile, jo kobile, kobile, kabile. Mirë po këtu, kale. Jemi të kjarë dhe këtu? A mu me vazhdo të tje? Hajde, lusëm. Edhe më lehtë. Edhe më lehtë. Edhe më lehtë se kush? Se e dyta. Shqiptohen atëherë kër kanë dhamme. Për shambull. Kull. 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 Kabële. Lutan. Kole. Kull. Rënd. Por gjithë se si më lehtë. Se këtu dhe këtu. Më pasaj, kur kanë të nvinin unë. Unë. Për shembull, e hun. E hun. E hun. Dhe e treta, po në pikën e tretë, kur kanë vokal të gjatë u. Për shembull, ku lu ku lu vazhdojmë tutje nën katër shqiptohet edhe më leht se sa tresh ja më leht kush shkronja të rënda shqiptohen edhe pak më leht atëherë kur kanë sukun kur ka sukun. Për shembull, sëll. Për shembull, aslun. Aslun. Sta e për rastin me shqiptu rënd në këtë formë që i përmenëm pak më lartë. Dhe e pesta, pika e pestë, që shqiptohet edhe më lehtë se këto, edhe shqiptohet shkronja e rëndë, aqë lehtë. Shqiptohet aqë lehtë, po thuaj se e tëra shqiptohet e lehtë, veç sa, veç se dallohet që është e rëndë. Veç se dallohet që është e rënd. E rënd. Kur? Vazhdojmë ko? Në këto raste. Rasti parë kur ka kesra. Për shembull, sëll. Sëll. Më pastaj, shqiptohet leht, do më thonë, aqne sa veç dallohet që është shkronjë e rëndë. Kur ka tenvinin in, tenvinin in, për shembull, kis tin, për zëmë, kis tin, dhe e treta që shqiptohet shkronja e rënd te për leht atëherë kur ka kesra. Kesra të gjatë. Ka vokalin e gjatë. E gjatë. I. Për shembull, ihdinas siratal mustaqim.
Jemi të qartë deri këtu? Po besoj se kjo pjesa e parë e kuptu, pjesën e fundit edhe një herë e sqarojmë. Shkronja e rënd, cila dush të jetë prej tyne, shqiptohet aq lehtë, tepër lehtë, sa që veç me u vërejt që është shkronjë e rëndë. Veç atë veçëri, duhet me e dalu. Atëherë kur, kur ka kesra, sil, ose kur ka të nvinin in, ose kur ka vokalin e gjatë i. Për shambull, nuk gudzojmë të themi, mustekim, jojo, por themi, mustekim, ha, mustekim, jo kujim, mustekim. Më kuptani? Është qartë çdo sen që ka o përmend më herët? Në regull. A mu i me bo një përsëritje të shkurt në lidhe me ato që ka e thamë? Tema në sotit do më thonë ishte si shqiptohen shkronjat e rënda. Një pyetje një da. Shkronjat e rënda e përmenëm janë këtu. 7 plus 3. Mirë. A shqiptohen të gjitha njësoj? Jo, ato shqiptohen në 5 forma. 5 forma ose 5 rëndje, mirë. Si është forma e parë e tyre? Më së rëndje, kur ka vokal të gjatë A. Kur ka vokal të gjatë A, minire, shkronja e rëndë shqiptohet? Me A. E tëra e mbyllur. Ne e lexon këtë fjalë të lutëm? Kole. Kole. Bukur. A lejo të themi Albana kale? Jo, nuk lejo. Por, gjithsesi, shqiptohet më së rëndi atëherë kër ka vokal të gjatë A dhe bot kale. Bukur shumë. Gëzim, forma e dytë e të shqiptuarit të shkronjave të rënda, cila ishte? Ishte pak më lehtë. Pak më lehtë se e para. Por, kur shqiptohet pak më lehtë se e para? Kur kishte fetha dhe kur e kishte të minin A. Bukur shumë. Ky shembulli, si lexohi? A lexoj kobile? Jo. Por lexoj kabile. Ha? Kabile. Luton, a lejo të themi ashtu? Jo. Por duhet ta lexojmë lupan. An. Jo on, po an. Lupan. Qysh nuk lejohet kjo të bët A? Kale? Për kole. Kjo nuk lexohet të bëhet tash o, por duhet të thuhet a. Kjo është dallimi. Kemi të qartë? Bukur shumë. Enis, rëngu i tretë, ose forma e tretë e të shqiptuarit të shkronjave të rënda, cila ishte? Edhe më lehtë. Edhe më lehtë se kush? Se e dyta. Atëherë kur? Kishte dame dhe të nvinin unë. Të nvinin unë dhe kishte vokal të gjatë. Për shembull, kull, kull, s'ta jep rastin, s'ta jep mundësin me bo ka që rëndë, si kurse në formën e parë apo formën e dytë. Ose, kur ka të nvinin unë, e hun, o kry, e hun. Ose, kur kishte vokal të gjatë, u, kullu. Kemi të qartë? Bukur, amar. Rëngu i katërt, forma e katërt, e të shqiptuarit, të shkronjave të rënda, ishte edhe më lehtë se treta kur kishte sukun. Për shambull, aslun, sta e prastin me bo të rëndë kësi forme ose kësi soj që përmendën pak më lartë, minirë. Bukur mirë. Minire, e pesta, dalohej plëtsisht nga këto katërt të parat. Me qka dalohej? Shumë e letë, sa që shqiptohi si kur shkrunjat e leta, por vetëm dalon të se ishte shkrun e rënd. Po, kemi të bëjmë me shkrun e rënd. Shqiptohet aqë letë, gati, si të ishte shkrun e letë. Por, gjithsesi, duke ruajtur veqërin e saj e të qenurit shkrunjë e rënd. Kur? Në këto tri raste. Kur është e vokalizuar me? E bëj, sëll. Po? Kur ishte me të nvinin N. N, ashtu? Edhe me vokalin e gjatë I. I. A lejohet ta bën të trash, të rëndë, shkronin e rëndë, kur është me kesra ose me të nvinin N, apo me vokalin e gjatë I,
Pikrish po e zëm si kur formën e parë ose dytë ose tutje. A lejo të themi, ihdina siratal mustaqim. Jo, nuk lejohet. Po si? Mustaqim. As nuk lejo të themi mustaqim, por as nuk lejo të themi mustaqim. Por ta shqiptojmë gjithsesi shkronjë të rëndë në formën më të lehtë të mundur. Kemi të qartë? Ka diçka pa qartë, Amar? Ka diçka pa qartë në lidhje me këtë që u përmend për gjithë secilin prej jush? Jo. Bukur shumë. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shqiptimin e shkronjave të rënda. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.